Tension shumë i lartë pas vrasjes në Beirut, Saleh al-Arauri, numri 2 të Hamas, Izraeli nuk pranon të marrë për për sulmin me dron, por një kshiltari i krye Ministrit Benjamin Netanyahu e quajti operacionin një shënjë strim kirurgikal. Ushtëria e shtetit hebrej është vendosur tashmë në gadishmërit të lartë për ndonjë hakmarje të mundshme. Militantët e Hezbollahut që operojnë në Liban kanë kërcënuar Izraelin duke uzotuar se vrasja e numri 2 të Hamas nuk do të mbetet pandëshkuar. Këti reagimi i është bashkan gjitur edhe Irani me ministrin e jashtëm që thot se vrasja e Saleh Al-Aruri në Beirut ishte një operacion terrorist buracak nga Izraeli. Kjo të regon që regjimi sionist nuk ka rritur as një prej synimeve të ti pas shumë javëve të mbushura me krime e luft e gjenocid dhe shkatrim në Gaza dhe bregun përëndimor, pavërsisht në bështetje së madhe nga shtetet e bashkuara, njëfton zyrtari Iranian, Husein Amir Abdullahian, Media të raportojnë se Izraeli nuk ka informuar Amerikan për parasulmit kundur numri 2 të Hamas. Për këtë zhvillim, ka reaguar dhe presidenti francez Emmanuel Macron, që kërkoj nga Tel Avivi që të shmanget një përshkallzim apo konflikti drejt për drejt me Libanin. Dërko Hamasi dhe grupet e tjera palestineze që luftojnë kundur Izraelit, kanë përdorur spitalin Al-Shifa të qytetit të gazës si që komandimi. Këtë e raporton New York Times, duke cituar situar burimet të inteligencës amerikane. Shtetet e bashkuara e konsiderojnë të papërgjeshme ide në zhvendosju së palestinesve nga Gaza, dërca ushtria izraelite lëshoj disa fletushka duke kërkuar nga civilët që të largohen edhe nga disa zona në jukta enklavës. Thank